Kjo është rruga që firma Alpcrom përdor në Buqis për të shkuar te ky subjekt mineral. Por ajo nuk shërben vetëm për kompanin, pasi e përdorin 10 banorë që jetojnë përgjatë kësaj rruge. Jashtë kamerës banorët thonë se për këtë rrugë firma ka premtuar që do të asfaltonte vite më parë, por gjendja siç shihet është e njëjtë. E madje në disa raste rruga bëhet gati e pakalueshme. Kjo për shkak se në këtë segment kalon i gjithë tonazhi i kromit që del nga thellësitë nën tokës të kësaj miniere. Sipas banorëve, firma ka dorëzuar pranë bashkisë Buqizës të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për asfaltimin e kësaj rruge me një gjatësi jo shumë të madhe. Ndërkohë edhe drejtuesit e mjeteve shprehin se kjo rrugë ka një projekt për asfaltim, por që nuk është realizuar kurrë. Sipas tyre, jo vetëm që rruga krijon pluhur të madh gjatë derës, por dëmton edhe mjetet gjatë thinës së dimrit, pasi krijohen ngropa të mëdha. Na mbyllët makinat e kretë, me 300 projekti ka qenë fyllës apo akoma, na mbyllët makinat, kputën palestrat, pronarin apo legët. Në dyf shbojmë, no, lekët në të dyalë mjaftë, projekti me kësaj ka qenë me ndryshime me i mos, a kush mos ka bërë atyre, jo. Në që ashtu kemi gjellë të putë balestra të dresh. Nga nga tjetër, drejtuesit e mjetëve shprejnë se mbi këto rrugë kalojnë 100 miliona lek, dërsa nuk po investohet as pak në të.